Bledi Mane për Kjarën, mos mirënjohëse. Bledi Mane u largua pa kohë më parë nga shtëpia VIP, pa ishte në nominim me Kjarën dhe Luisin, por vendosi të largoj duke thënë se nuk dëshironte të ndante çiftin. Mbrëmjen e djeshme, Bledi tha se e ka dëgjuar shpesh Luisin brenda shtëpisë VIP ta përmend me mirënjohje brenda shtëpisë, mirë po Kjara nuk e ka bërë kur një gjë të tillë. Sipas tij, moderatorja është shumë mosmirnjohëse. Kjara ka treguar që është mosmirnjohëse, ka thënë Bledi.